Tirana. Tirana është kryeqendra e qarkut dhe rrethit me të njëjtin emër dhe kryeqyteti i Republikës së Shqipërisë. Qarku i Tiranës ka një popullsi prej 997.380 banor. Ai përbëhet nga rrethi Tiranë dhe Kavaj me 29 komuna dhe bashki përkatësisht, 5 bashki dhe 24 komuna. Qyteti i Tiranës është qyteti më i rëndësishëm jo vetëm në qarkun e Tiranës, por edhe në vend. Më nën shkurt të vitit 1920, në Kongresin e Lushnjës, rrethi Tiranës u shpall kryeqyteti përkohshëm i Shqipërisë. Në vitin 1925, Asambleja Kushtetuese e shpalli përfundimisht kryeqytet të Shqipërisë. Qarku i Tiranës kufizohet në veri me qarkun e Durrësit, në virilindje me qarkun e Dibrës, në juglindje me qarkun e Elbasanit, në jug me qarkun e Fierit dhe në perëndim me detin Adriatik. Qyteti i Tiranës është bashkia më e madhe në vend, sipër nga popullsia ashtu edhe nga territori. Destinacionet kryesore për të vizituar në Tiranë janë Sheshi Skënderbej. Në Tiranë duket se të gjitha rrugët të çojnë në Sheshin Skënderbej. Sa po të keni qenë atje, do të kuptoni pse ky shesh kryesor, i emërtuar sipas heroit kombëtar shqiptar, është zemra e qytetit. Një statuj e Skënderbeut ulet në mes të sheshit. Mos harroni të vizitoni Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, Muzeun Historik Kombëtar, Kullën e Sahatit, Bashkinë e Tiranës, Xhamin e Ethembeut. Gjithashtu ky shesh i madh është i përkryer dhe për xhiron e mbrëmjes. Bunkert. Përgjatë komunizmit, u ndërtuan me qindra bunker në të gjithë Shqipërinë. Dy nga bunkerët më të njohur janë kthyer sot në muze, edhe shumë shpejt hynë në listën e atraksioneve më të vizituara të Tiranës. Bunkert është një bunker mjaft i madh nën tokë, ndërtuar pranë malit të Dajtit, ndërsa Bunkert 2 është pozicionuar në zemër të Tiranës. Pazari i Ri ndodhet në sheshin Avni Rustemi, 8 minuta larg qendrës së Tiranës dhe është atraksioni më i ri i qytetit. Para inaugurimit, Pazari i Ri nuk ishte aq tërheqës, pasi tregtarët shisnin produktet e tyre në kushte jo shumë të mira. Tashmë Pazari i Ri, përveç se i mirë organizuar dhe me kushte bashkohore, është shtuar dhe si atraksioni i qytetit për shkak të fasadave unike që kanë ruajtur stilin arkitekturor italian,
Dekorimet me motive shqiptare, po ashtu dhe vendosja e disa sheshëve për të pushuar, e bëjnë këtë pikë mjaft tërheqëse. Që nga dita e inaugurimit, vizitorët janë shtuar jo vetëm për shkak të ndërtesave të bukura, por edhe për të shjuar kafe ose drekë të mirë në restorante që ofrojnë gatime tradicionale pranë kësaj zone. Shtëpia e pushimit. Muzeu Mujri i Shqipërisë është një thesar për të gjithë ata që janë të interesuar për mbikëqyrjen e fshehtë dhe spionazh. Një vilë relativisht e papërshkrueshme pranë sheshit Skënderbej. Shtëpia e pushimit ishte selia e policisë sekrete të sigurimit të Shqipërisë, e cila shkoi gjërësisht për të ruajtur status quo politikën gjatë administratës së Hoxhës, duke shtypur të gjithë ata që u përpoqën të sfidonin sundimin totalitar. Tiranës është një qendër e re gastronomike, kulturore dhe artistike e kryeqytetit. Si e tillë, është kthyer shumë shpejt në një nga vendet më të vizituara në Tiranë. Teksa ndodheni këtu, mund të shijoni ndonjë lëng të shtrydhur apo pije të freskët, të blini produkte vendase apo të shijoni ushqim tradicional shqiptar. Ura e tabakëve. Kjo urë është shembulli i vetëm i një ure osmane, që është ende vizitueshme në Tiranë. E fshehur mes ndërtesave moderne dhe hoteleve, ajo mbetet në një gjendje shumë të mirë. Fal pozicionimit vetëm 5 minuta larg në këmbë nga shëtitoria e Tiranës, arrihet lehtësisht nga kushdo. Madhi liçenit artificial përbën masivin më të madh të gjelbërimit. Nga pikpamja funksionale, zgjidh deri në një farë mase nevojat e popullsisë për pushim dhe argëtim, lëvizje të lirë dhe vrapime në natyrë për të gjitha moshat. Në vitin 1955 u krijua liçeni artificial nga ujërat për rreth, si dhe u ndërtua me punë vullnetare, një dikë 400 metra e gjatë, e cila i pengon ujërat të vërshojnë drejt Tiranës. Në vitin 1957-1958 filloi mbjellja e bimësisë dekorative, si dhe ndërtimi i infrastrukturës së parkut. Ky park publik në jug të Tiranës përfshin liçenin artificial dhe disa pika atraktive si kishën e Shën Prokopit, memorialet e disa personaliteteve të njohura shqiptare e tjerë. Dhe liçeni artificial mbeten zona të më të frekuentuara të kryeqytetit. Parku i madh quhet ndryshe edhe mushkëria e qytetit për shkak të bimëve të shumta, mbi 120 lloje pemësh, shkuresh dhe lulesh. Në park ndodhen edhe disa lloje shpendësh, si bilbili gushkuq, bilbili këngëtar, bufi, harabeli gurve, shapka e vogël e ujit, dallëndyshja e zakonshme, garderina e tjerë.
Si përfaqe aktuale e parku të liçenit artificial është 156.9 hektar, ndërsa ajo e liçenit artificial është 4.5 hektar. Në zemër të fshatit Farg, ndodhet liçeni Bukur i Farkës. Ky liçen tani është i rrethuar me një shëtitore moderne, ku njerëzit mund të ecin me kilometra rreth liçenit dhe të shijojnë panoramën e qetë të tij. Mund të uleni në stolat e vendosura në anë të liçenit për të shlodhur dhe soditur pamjen. Liçeni Bovillës është ujmbledhësi më i madh i rrethit të Tiranës. Ai furnizohet me ujë nga lumi i Turkuz. Liçeni rrethohet nga një kuror malesh. Nga çdo lartësi e maleve rreth e qark liçenit, mund të shijohet pamja spektakolare e peisazhit. Kalaja e Petrelës. Petrela ndodhet 12 km në juglindje të kryeqytetit. Për të shkuar atje, duhet të ndjekësh rrugën kombëtare Tiranë-Elbasan. Fshatrat e saj shtrihen në të dy anët e luginës së bukur të Erzenit, përgjatë gjysmës së gjatësisë të tij, duke marrë parasysh formën e formimit fizik me fusha, kodra dhe lugina. Lumi dhuron një kontrast të mrekullueshëm të natyrës. Mali i Dajtit. Duhen vetëm 13 minuta udhëtim me teleferik për të ngjitur në malin e lartë të Tiranës, 1613 metra. Udhëtimi ofron një panoramë të jetës në fshat dhe pamjen e gjerë të kryeqytetit. Kur të arrini në krye, pamja është vërtet frymëzuese. Nuk ka rëndësi nëse është pranverë, verë, vjeshtë apo dimër. Parku kombëtar i Dajtit është gjithmonë i bukur. Natës në blok. Gjatë regjimit të Hoxhës, bloku ishte një zonë e rezervuar për elitat qeveritare, por sot ai është një zonë mjaft e frekuentuar nga vizitor apo të rinj të cilët shijojnë pasdites dhe orët e vona me stingujve dhe muzikës. Bloku është padyshim zemra e argëtimit në kryeqytetin shqiptar. Thank you.
destinacione për të vizituar midis shumë të tjerave janë Piramida, Shtëpia e Gjetheve, Dajti Express, Ura e Tabakove, Galeria e Arteve, Shpella e Pëllumbasit, Kanjoni i Erzenit, Shtegu i Gjelbër, Shpella e Valit, Syri i Ciklopit, Ujvare e Shëngjergjit, Kanjoni i Erzenit, Liçeni i Kasharit, Kanjoni i Shkallës së Tujanit, Liçeni i Pest Helmës, Shpella e Zojës ose Shpella e Shën Mëris, etj.